Rreth 500 zënës më pak do të ulen në bankat shkollore për vitin 2024-2025 në institucionet arsimore të bashkisë Elbasan. Drejtuesit e arsimit në këtë qytet e lidhin numri më të ulës si rjedhoj e uljes së lindshmërisë. Megjithatë, sipas Vesa Liço, drejtoresha e zyrës vendore të arsimit, Elbasani paraqet një numër të kënaqshëm regjistrimesh dhe 500 banka më pak nuk janë një diferencë konsiderueshme. Tendenca e uljes së regjistrimeve është çdo vit dhe është si rjedhoj e shumë faktorve, ku kryesore mund të përmendim lindshmëria e cila është gjithnjë në ulje. Por në raport me një trend që është për të gjithë popullsinë, jo vetëm në Elbasan, jo vetëm shqiptare, por mund të themi globale, duhet të theksojmë se Elbasani shënon një shifër të kënaqshme regjistrimesh, çka do të thotë që në totalin e regjistrimeve ne kemi vetëm një shifër deri diku të mirë të rënjes, që është 2.8% më pak se sa vjet. Çka do të thotë që ne kemi 14.230 të regjistruar në sistemin arsimor publik dhe 1.375 në atë privat. Në krahasim me vitin e shkuar, kemi vetëm një diferencë prej 500 zënës në total. Në Elbasan nuk raportohet për shkolla të mbyllura, por bashkim klasash, por nga ana tjetër, në zonat rurale është vretur një shndërim të institucioneve vartëse, ku disa shkolla në fshatra të ndryshëm do të përfshihen në një drejtori të vetme, si pasoj e një numri shumë të ulët të nxënësve. Liço argumenton këtë me migrimin nga fshati në qytet. Ndryshimi i raportit të nxënësve në zonat rurale dhe në zonat urbane i detyrohet dhe lëvizjeve demokratike të familjeve të cilat kanë një tendencë për t'u afruar në zonat urbane. Mungesa e hapësirave vijon të jetë një problem për nxënësit në Elbasan, pavarësisht uljes së bankave të nevojshme. Edhe këtë vit, disa shkolla do të zhvillojnë mësim me dy turne. Nga ana tjetër, nxënësit e gjimnazëve Onufri dhe Konstantin Kristoforidhi do të nisin vitin e ri shkollor me ambiente të reja. Këtë vit pritet të hapë dyert edhe shkolla nëntëvjeçare e Treganit, e cila u mbyll pasi u dëmtua nga tërmeti i vitit 2019.